Antonella Hako për më shumë se 20 vjet ka drejtuar financat dhe ka menaxhuar kompaninë Hako. Pa kush e di se pas suksesit të kësaj marke të njohur të produkteve të mishit, qëndron një grua. Antonella nisi biznesin në një kohë plot trazira, kur brezi kishte pak shpresa për të jetuar në Shqipëri. Unë kam mbaruar financë kontabilitet dhe si thua që jam rritur bashkë me Hakon sepse historia mbas përfundimit të fakultetit ishte koha kur Shqipëria po ndryshonte dhe periuda kur po vinte demokracia dhe ne emigruam jashtë Shqipërisë. Aty sigurisht që nuk na pritëm me lule, nuk bëm ato profesione që me cilat neve kishim studiuar, unë ekonomi financë dhe im shoqi inxhinier, por mësuam gjëra të reja të cilat na fletën për të hapur biznesin në rikthimin tonë në 94. Hapëm një dyqan fare të vogël, me nën produktet e mishit dhe me prodhimet e para fare modeste, duke parë edhe nevojat e tregut dhe duke e përshtatur me mundësitë që kishim neve për plotësuar tregun. Dhe më pas, me shumë guxim, me shumë kurajo, kaluam nga të vogla tek pak më të mëdhat, derisa në 2004 u vendosëm në ambientet që jemi sot, në një fabrik me ambiente moderne, me investime shumë të mira në makineri. Dhe sot me krenari mund të them që jemi një biznes i investuar me parametra europian në të gjitha drejtimet. Prej më shumë se 6-7 vitesh, Antonella Hako ka marrë përsipër më shumë përgjegjësi. Ajo ka nisur të drejtojë edhe shitjen dhe marketingun e kompanisë. Më është becuar si një sektor shumë dinamik dhe që duhet ketë kujdes të veçantë në ndjekje dhe në përkushtim. Sigurisht që çfarëdo lloj pune që kam bërë, unë e bëj, besoj në punën që bëj dhe e bëj me përgjegjësi të plotë. Dhe këto jo sepse punoj në kompanin Hako, por sepse realisht unë besoj tek vlera dhe e kam në edukat dhe në parimin tim të punës që të mos paragjykoj zgjedhjet e askujt, sidomos tani që jam edhe në drejtimin e shitjeve të marketingut, nuk paragjykoj zgjedhjet, por zgjedhjet e konsumatorve, zgjedhjet e klientëve, zgjedhjet e kujdo prej punojnësve të mi, por sigurisht që përpiqem që vlerat dhe dashurinë me cilat punohet dhe prodhohet, ti përcjell natyrshëm deri te konsumatori. Për Antonella Hakon, sekreti një biznesi është komunikimi sa më i afërt me burimet njerëzore, respekti për stafin me të cilin punon. Jam e bindur që nëse stafi që ti drejton beson tek vlerat, beson tek prodhimi, është i menaxhuar mirë, i gjithë zinxhiri deri te konsumatori shkon natyrshëm dhe ashtu siç duhet. Po a është e lehtë të bësh biznes në industrinë ushqimore? Industria ushqimore është e vështirë, është një degë relativisht e re, le të themi, jo se nuk ka ekzistuar përpara dhe se ne nuk kemi patur edukat, por u ngrit me parametra të rinj, edhe prandaj edhe unë e quaj totalisht të re sepse u ngrit me parametra të rinj që nga investimi, që nga botëkuptimi dhe nga zinxhiri dhe nga mënyra se si ajo duhet të ofrohet tashmë te konsumatorët. Është një industri, unë mendoj që industria ushqimore dhe nuk flas këtu vetëm për prodhimin e savamerisë, por edhe për prodhime të tjera, ka kompani që kanë investuar shumë mirë dhe kanë investuar me standarde shumë të larta. Sigurisht që ka vështirësitë e veta dhe vështirësitë e kësaj dege, nuk është sepse ne nuk dim të shesim ose nuk dim të ofrojmë, por akoma shqiptarët nuk kanë besim tek prodhimi vendas. Antonella Hako e kërkon suksesin tek kënaqësia që jep konsumatorët shqiptar, prandaj plot bindje dhe përgjegjësi, ajo premton më shumë prodhim vendas. Nuk kemi pranë vetes edhe media dhe politikat që vërtet na mbështesin në gjithë këtë investim dhe themin në gjithë të ndërmarje, sepse unë e them me bindje që neve nuk investojmë vetëm tek makineritë, tek ndërtesat, por unë në investim kuptoj edhe gjithë investimin në burime njerëzore, në higjen, në mënyrën e komunikimit dhe në mënyrën e shpërndarjes. Pra, nuk flasim vetëm për ndërtesat dhe për makinerin, flasim për një investim total të një kompanie. Dëshira për ndryshime e Antonella Hako se ka një objektiv, të konsumohet shqip, si që thot ajo, dhe këtu nuk e ka fjalën për etiketat e përkthyra të produkteve që vinë nga importi. Në fakt, ndryshimi për të ardhur lehtëshëm, bindshëm te konsumatori në Hako ka shumë vite që është bërë. Ne jemi nga kompanitë e para që kemi ardhur natyrshëm me marketingun pa të bërtitura,
duke studiuar mirë dhe mentalitetin dhe mënyrën se si duhet të vish butë dhe pa i imponuar konsumatorin për produktet që ti ofron, duke qenë inovator dhe duke ofruar ato produkte të reja duke të përshtatura me shijen e konsumatorëve shqiptarë, të cilët janë për hir të së vërtetës shumë të kujdesshëm dhe janë dhe kritikët më të mirë të produkteve dhe nëse do që të hecësh përpara, kritika e tyre nuk duhet marrë si një dobësi ose si një hatërmbetje, por si një arsye për të zhvilluar dhe për të hecur përpara dhe për të përmirësuar produktet. Industria ushqimore është e zhvilluar. Sot përqindja e produkteve shqiptare në treg është rritur dhe edhe konsumatori ditë zgjedhi. Ndërkohë nuk kanë, jo të gjitha kompanit kanë të njëjtin standard të investimit dhe të njëjtin standard të përcjellurit të higjienës dhe të komunikimit dhe të shërbimit. Ndaj këto janë është një punë shumë e madhe që nuk mund ta bëjnë individualisht vetëm kompanit në mënyrë individuale, por duhet të jetë më e gjerë si institucione të cilat merren me sigurinë ushqimore, ashtu edhe në bashkëpunim me bizneset që në fund fare në ky treg të konsumoj shqip. Antonela Hako është një drejtuese biznesi optimiste. Edhe viti 2018 po mbyllet me investime shumë të mëdha, thot ajo. Ka dhe sfida të tjera në jetë për Antonela Hakon. Jo pak hera jo përpiqet të mbështes aktivitetet kulturore dhe shtresat në nevojë. Megjithatë, çdo ditë më shumë për qëndrimin saj më i madh është në investimin për ta çuar prodhimin ushqimor në shkallën më të lartë të standardit evropian.